Non, a mujte e lodhi që jo? Jo, nana s'ja, shyqyr zotit dy nuse i kam. Krejt punë p'i bojnë, gjo me dorë s'po m'lanë me prit. Po i bile kanjëherë edhe po mërzitna. Si dush çoj te motra, ose ta bi motrën këtu. Jo bre non, kur me ditë edhe ata qysh i kanë renet, edhe nuset bajagi po kanë shumë punë, kur t'i ka punët aja vjen vetë. A pse kujt ja paska prish renet motra këtu, mos kanë folë këta të dyjat helbet. Jo bre bir, po këtu robnesha nuk janë, s'muj me thonë, këtu krejt p'i bojnë, unë s'pe maj këtë shpi. Mirë non, mirë ti e di. Unë çohna të shkoj të shof ku met vllavi edhe djali se herët kanë dalë e nuk u kthyen më. Hajde, hajde. Ti mos u mërzit. Jo, jo. Hajde. Që më pas kanë lujtë mezën, janë të dosh me bo këta me këto? O, po na morë djali mirë, e lodh. Më fal, se ja. Po, shka po bën ti këtu? Kjo është puna jem. Keni lujt gurin, keni lujt. E bre djalë se sa ka lujt gurin kush, kena boll të këtu në nas lujmë gur. Po bac, leje gurin se mirë është vend vetëm, po e se shpejot se mirë është guri, leje. Asin keni gjetë vetë. Unë kurgja s'po bëj, veç gurin pe qas vend vetë. More ti s'po marrsh vesh apo hec, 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 ti edhe lutje po da, hec. Kap me djem këtë gurin që me ka. Po vlo, mos po ngutëm be pak, i shko mirë me fol me babën e mos tim gjëna. Vëllai vëlla mirë e ki. E lëmë që shto fol me babën të na këshymi çka po bojna. Valla be po tuca i shikon. Ka Po miq, nuk jena be tuca, po mos i hina në hak njerit se nuk bën. A se edhe mos jam vetë, jam me Martinën teme. O, Ku e vrojta? E vrojta? U e vrojti valla. U e vrojti valla. Miq, Po shkoj ta thirri babën. ka, ka më shpejt, ka më shpejt. Shko, o bir. Shko gjoj djemt e mos u vanoni për drekë. Mos e bëni nonën marak. Po, non, po. Ishalla kthehem për dreke, unë të shkoj të shof a janë shnosh e mire, se kam edhe unë punët e mia tjera, shkoj të këshiri. Hajde nonë. Ajde. Mos u mërzit. O bab! Bab! Ku je bab? O bab! O bab! Kadal bre shakije. O bab! O na kallën be kejt, o bab! Fol more shakije, se ka kris fol. O, o, o gjënë bab! Qysh? O gjënë e vrajtën. O e mira, o e mira. O zoti vraft ja rabi. Ti çka i të folën? O zot, o zot, çka na pas ka gjetë kemi rënë. Shka u bojnë nënë? Shka, shka i kam bu babës? O e mira, o biri. O zoti vraft, o zoti vraft. Luke! Luke, a i mirë, Luke! Kush e vrajti mirë? O bab! O ata be, për meqve që na rrok me ta. Luke! A të shko merre pushkën. Bab! Shko merre pushkën edhe shkojmë të venë. Luke! Moj O Luke! bir edhe pa juve me meta. Shlëm, nënë, shlëm. Jo. Aq! Hoxhë! Hoxhë! Asë me hoxhën këta për mrapa që. Është të bufë. Oj Luke, bonu e furt, e nalu mo se je tu shkatrru veten. Po çka po më duhet jeta mu pa djalin tem? Çka po më vyn mu me kan shnosh? Ma mirë t'ma kish marrë zoti mu shpirtin se djalin tem ma të mirin bak. Oh, e mira. Lom nana bo mo. Pasë më pandi për natës edhe të njëkët. Gjëna. Hajde bir, hajde. Shëmoni bir, ka ke. Kur gja më qësh? A je mirë, ti më po më qësh. Me thonë mirë, vës. Ma kesh s'ka ku shkon. Po mirë. Ti shka pas? Kur gja me po, kur gja po. E takova plakun e katunit sot n'udhe. E më tha që po don me ardhë me burra me plesnu këtë punë, me falë gjakun. Sen si shkon edhe pleqnia e tij o babë. Hala, pa na u tha lot mirë, ai po menon me ja falë gjakun. E bo, ma ban hallall se të mërzita, po si më i tha plaku këtë fjalë, erdha me thonë menjëherë ty. Ja më falë, po ky muhabet nuk bëhet. Gjakun e axhës nuk e fali kurrë. Po edhe m'u çu krejt nahija në kom. Gjaku nuk falet. Po edhe me ditë që edhe vet vdes, ai gjak nuk falet. E di, bir, e di. As unë kurrën e kurrës nuk e fali gjakun e vllait tem. Nalnu bir, nalu. Le të kalojnë do ditë. Pa izën tem s'muni me bo kurgjo, se s'jau bëj kurrë hallall. Bir. Po, po. Ti shkoni thua ti kryeplakit që më i kallxo mua. Mandej e shoh unë, shkoj foli me ta o diçka. Po kry, po, po kry. Ka i një njësë kështu? Po dolëm me bo pak dhe në katun se u bon kogja do ditë që s'kemi dole, kogja jemi mërzit. Po, a? Ani babës, ani po. Kujdes ka po shkoni, ka po hecni se mos shkoni n'gojë t'ujkut e n'gojë t'hasmit. Vallaj babë, mos u muno as me m'nalë. Se veç mos i zatet që a kërkon se teri me një kom i faru. Asnjë të gjallë në shpi s'kom ja vlon. Mos ban ashtu babës. Je ala i ri, e nuk i di do punë. Ti e ki pas axhë. Po unë vlla e kam pas. E qysh vendoset kjo punë, e di une qysh shkojnë këto rene. Po ka ja kem si jo bore të nga tjeta? Nga tjeta? Që besa nuk e di as une. Ka së një të kandë. Po le bre burrë, le atë se ka gjë më zë që po duket, po hajde të shkojmë, ka çaj të uja, pim naj çaj. Bojmë naj muhabet. Faleminderit, mik, faleminderit. Po nuk muj. Edhe është një kohë të gatë, nuk kam dalë jashtë. Kam nejtë veç mrena. E faleminderit shumë. Edhe ashtu jam mërzitshëm si shumë. Veni ven nuk po më zënë. Gajret, bre burrë, gajret. Shpijën plot e ki. Djemt t'u kanë rritë. I ki nipat. Ki gruen. Burri nuk ban me kështu. Gajret. Edhe ti e din, do vjet i ki. Çka të bëjsh ti? Pasojat evladve ja vlen. O mik, pak po më ngushton. E po munohesh me më nxjerr fjalët prej goje. E me shti me marrë hakun tem. Jo bre burrë, unë nuk po të ngushtoj ty. Ti ki drejt me marrë gjokin tënd, e me bo ma të zezën që është. Po dije që krejt familja sytë ka te kanë, ti je plaku aty, ti e vendos. O mik, hiç mos u muno, se unë edhe gjak, pa e laj... Mos fol fjalë të mëdha para kohe, o burrë, nëse ki pak respekt, ma le burrë edhe mu naj derë çelë, me mujtë me folë edhe naj fjalë. Po, ti e din këto muhabete në rrugë nuk bohen. Po shkon mirë, ma ban naj ditë naj konak e ulmi e folmi si burrat. Ti, fort mirë e di se dera jonë gjithmonë a kanë çelë për ti. Po. E ke pas venin e vllavit. Je kanë i mirëseardhun gjithmonë. Po nuk e di a je ka e kupton djegën tonë të madhe që e kemi. E mos shkofsh në likur të Burri nuk ngushtohet. Burri është ma i fortë se guri. Burri është me bajt ma t'ranën e me zgjedh ma të mirën. Që tjerët me pasë e me jetu ma letë. Mik, thash derën e ki çelë gjithmonë. E gjithmonë ki me konë i respektum. Të rritë mira. Je i mirëseardhun. Hajde mirë meqsh. Meqsh me të mira. Po çka po kujtohesh, o bir? Po non, me të kallzu çka po kujtona une. Nuk e di a mujtet me e bajt toka e ku më ti. Po zoti hajr e baftë. Po mos meno me zemër, o bir. Dhe tash e ki zemrën e plagost. E zemra e plagost, çel veç plagë të reja. E di, nonë, e di, po. Shka me bo? A t'ja nismi me këcy naj valle këtu midës të oborrit, ose t'ja krismi naj muzikë prej qefit, a? Jo, bre bir. Po Zoti na ka çu këtë sprovë. E këtë sprovë do të me kalu qysh është ma s'miri. Për hatër të krejtve, për të mirën e krejtve. Non, unë i kallzova edhe plakut katunit. Ai këto ditë ka me ardhë. E që lëshoj pe, unë As menja nuk kanë shka më shkon. Hajde, bi, hajde. Hajde, ulu pusho pak se leja të pu. Jo, bre, no, se s'jam lodhë, po pe heki edhe mërzinë ka pak qështu. Jo, shka po bën? Mos u mërzit kunat. Se pa marrë hak nuk e la. Tre herë ka me marrë hak. Një herë për mua e për nanën, Që shpirti ju ka djegë. Një herë për ty, e një herë për nipin që e kanë lanë jetim. Jo, bac. Unë nuk jam për me bo ngatresa të reja. Ti e ki vlla, nana e ka djalë, po unë nuk du m'i lanë djalit tem probleme. Unë jam. Për me mshel këtë punë, qysh është ma s'mirti? O, e meçmja nanës. Edhe unë po menoj qashtu si ti. A po e sheh o bir se e meçme është nusja. As mu s'po ma bo zemra me falë gjakun e djalit. Po po më dhimsni jo, edhe nipi. Ma mirë është me mshel këtë punë. Mirë se të ka prunë Zoti, Abbas. Mirë se ju gjeta. Qysh jeni, me gajrat a mund po mund. Me thonë mirë. Mos kofsh ndiku të. Kam ni se edhe ngujimin ata e kanë shkel. E që besa po më vijnë fjalë se ato po dalin e po shëtisin. A besë nuk kanë hiç. E kjo më ka ranu shumë. A ju thave ti atyne që s'kanë besë? Miko, mos i nga fjalët e hallkë. Ata janë ngo jo, që besa mërzit edhe fort. Po këtë bela, një djalë i ri e ka. Ata më kanë dhonë izë me hec këtë punë. Plaki tha të rri përmas qysh dush. Bele me thonë drejtën, ai tha, kur të është dalë e me qesin pushkë. P'i dhimen atij djem të ri. Jo që besa, plaku sen nuk më ka bo. Po kushdo koftë që na del përpara, cilido djalë, i atynve, o nip, pa e vra nuk e la. Kadale mor, mos u kot. Kallaj është me dalë me vra. Duhet me dhanë fund kësaj ngatrrese, o mik. E, shka po do me thonë ti? Me më shku vllavi mu si qenin, rroshe me ju falë unë atynve. Ti e din, burrat e fort falin. Ai, është i gatshëm me të nejtë përmas qysh dush. A me pagu me pare, a qysh ta vendosim burrat. Bac, gjakun e axhës nuk e shesim me pare. Na paska ranu, hala ma shumë. Ti mos gabo edhe njerë me këcy para meje. Ani. Nuk je ti ai që i pleshnon fjalët e fundit. Bac, me sa të mora vesh, ato neve dojnë me na ble me pare e nesër mos nesër me u shëtit lirshëm nëpër katon e na me i kshir ato me kryt teposhtë. Po ftyrë i thojnë kësaj. Edhe hallkit me thonë që këtyne jau mshelëm gojën me pare. Jo me kjo, ai mu shëtit këtu jo. Ti e di që na mujna me çu edhe pej katunit. Po veç ky gjak mu mshel, qëtu është ajo. Ti e di se ta kam hatrin begi, njifmo mot. Edhe i kemi qëndru në fjalë njani tjetrit. Qashtu është. E këtu ka veç një rrugë. Ato me u vajt me u largu krejt familja, krejt bagëtinë që e kanë. Me e lanë shpijen qashtu qysh është. Deri në lugë. Kurgja mos me marrë me veti. Mirë e paske menu këtë punë. Gjakën mos ma derdh. E do të shkoj unë e do t'ju kallzoj aty. Do të flas me ta. Edhe na mujna me vendos edhe vetë. Po është një farë ndere me vetë edhe atë. Hiç nuk ki nevojë me i nëru e me e zgatë si shumë. Çka pata me thanë, e thashë. Kanë kohë një javë veç. Me lëshu katonin e me e lanë shpinë. E ma sjell tapinë këtu. Po nuk e pranun. Për secilin mashkull, tyne. Ne ta çelin ka një varr në bord vetin. kesh narin, o bir? A more vesh diçka? Nanë, edhe ai, edhe ti, goxha më keni ngushtu. E unë gjakun e vllait nuk e kam ndërmend me falë. Më keni rënë si shumë. Po deri kur doni me vazhdu kështu o bir? Nanë, mase ti pate qef, edhe plaku i katunit, na ja lidhëm kryt kësaj pune. Hasmin e trazu. Nuk e lamë rahat më. Ai ka m'u shpërngul prej katunit, e shpijën ka me lanë deri në lugë asnjë send mos me prek. Qashtu morëm vesh. Unë i kam dy djem. Edhe vllau që m'vdiq ma ka lanë një jetim. E kjo për mu barrë është. E na veç dy shpija i kena. Mirë ke bo që e ke mshel këtë punë. Po me shpijen që ke marrë, s'po më duket e mirë. Për shpi s'kena pas nevojë. Se munën me fol edhe mahalla. Jo, nanë, jo. Fale, bash pa kurgja s'mujta me i lanë. Bile e di që synë s'kena me jo pa ma kënej pari. O mek, shyqyr që e mshel këtë punë, me që kaq. Boll mirë u bo. Vallai, për me fol, as nërmen s'e kam pas. As une, as nana. Po, për punën e madhe ta përmena naj sen ajo. Jo, jo. Lo, kujt në së bla me zgatë hiç. Edhe pulat ato i kalu. Jo. Senta nuk du me marrë prej këtu, hiç. Bele, bele, edhe djemtë e vet i ka dinu. Kur dali prej katunit në tjetër, në atje, as këto mos me nejt, po gërmet me shku. Jo, lloj koftë. Që besa, bo, burrë pas ka dalë. Po për vete e ka. Se për ndryshe zemrën e kisha djegë. Le, le, më ka tash ti, mos e presh. Ko gjabori e kallëzum se, shka të folmi ma shumë veç prishet. Po nuse, a po na qet ka një kafe? Po, baca, menjëherë. Rri nuse ti, se e kam një muhabet. Oj bija, po shkon ti qit një kafe, se e kam një muhabet me nuse. Po, nanë, që që tash ti? Oj bi. Ti je e re. Djalin e ki, po hala je e re. Apo do me nejt këtu, apo do me shku te baba jot. Gjynah pej Zotit, m'u nguju ti pej qitashit. E nashta ti don m'u martu. Jo oj nanë, shka janë këto fjalë? Unë te baba s'muj me nejt. As burrë tjetër s'du me marrë. Nëse nuk ju pengoj, unë e du me rrit djalin tem këtu. Jeta jem u kry oj nanë. Unë djalin tem du me rrit me gjyshnit e vet, mixhallart, kushërit, qëtu po du me rrit. Ani oj kunat. Ti e vendos këtë punë. Veç jeta nuk a e shkurt. Ti e di ma mirë. Bac, unë veç një lutje. Shpinë e hasmit që e ke marrë, pate thanën që nipin do me rrit aty. Unë në atë shpi e gjallë nuk hy. Nuk muj me rrit djalin në shpi të hasmit. Kunat, unë shpijet nuk i kam da. As nuk kam thanë se kujt cilën shpi me i dhanë. Po ti mos ban gati me e marrë gjithë atë shpi e gjithë atë ven atje. Po çka janë këto fjalë o bir? Nusja tha se nuk du me shku në atë shpi. Ma ti fjalë, mos ma rano ma shumë nusen. Nashta s'u more vesh, ose unë pasna gabu. Une thash që nuk du me marrë atë shpi. Djalin tem nuk jom tu dashtë me rritë n'shpi t'hasmit, jom tu dashtë me rritë këtu. Kunat, ti më duket do me m'nxjerr problem mua. Unë të thash ma herët se hala s'e kam vendos kujt cilën shpi me ja dhanë. E nuk mundesh ti me më kallxue se kujt cilën shpi me shku. Nonë, shko ba me ato kafe ma. Jo thuj mos m'i bjere hiç ma, se histori i bani. Edhe sa më shumë që të rri me juve dyve këtu, më shumë nervozona. Hajde bani çka doni. Heco. Po, po, mos u ngute be pak me nusën e hoxhës, i ngushtove pak si shumë duket. Ngo edhe ti, edhe ajo, edhe krejt. Unë jam burri këtu. Edhe fjala eme e fundit është e emja. E di fort mirë çka baj. Mos u përzi n'këto punë. Po po be bo, po gjynah be. Gjynah prej saj edhe ajo qat djalë e ka po mundohet me rahatu qat djalin e vet. Edhe besa edhe neve kogja shumë na respekton. Gjynah prej Zotit. Mshele. Je tu u gut pak, je tu e rënu shumë me fjalë. Mshele gojën edhe mos u përzi. Ani bo, ani veç. E di unë që daj këto punë. Ecin mrena. Mrena. Ani, ani. Oj nuse, pusho pak, se ki me bo dhe drekën. Ani, hajt merre djalin e shko te shpia. Po, po, oj non. Po, a po duhet krejt me hongër? Oj bi, po kjo ka me bo dhe drekën, besa ka me rahatu edhe djalin, që edhe pak ka mejt. Po, po, oj non, po, me sa e di une, krejt po duhet me hongër. Oj nuse, mos e zgat shumë muhabetin se kogja fort ja ke nis me tepru. Ngo moj non, unë e di, unë e di se ti e do shumë këta. E dikush puno, e dikush ha hazër, ja valla non, nuk shkon kjo kështu. Po ani, ani. Nuse, merre djalin e shkoni te shpia. Shko, shko se, ka kush punon për ty. Që unë e punoj me saj. Po, po, nënë, po. Ha, djali jem, ha. Ha, ngijo. Zoti dhashtë bereqet. Çka po të i bi? Po ti visa ule s'u ngite? Edhe qëta tepër e kam. Allah, Allah. Ha, në, ha. A se e drejtoj unë ka kush mirret me ata. Atë. Jo, djali jem. Merë, merë. Hajt se unë Shme, punë merë. me ta. To unë kanë herë që shtë në. Mm. Ah. Ku me ditë? Nuk ka kesh kuptu në isa. Veç mos merr me ta. Ha babush, hajde. Hajde, le. Merre, Luke, merre. Po çka po bon o vllo? Po pastroj be vllo qëto, po pas ta hikëm ta ndreqmi qëto pak. Bosh mirë, pas ka shku menja që se të nimoj edhe unë pak. Bile t'i afroj për se gneshit. Moje be qato. Me palujmë. Që që një në vëllaj hikëm për qëto. Punë e marë, djem, a u lodhët? Marë pak, marë pak, a mujte? Ka pak. Ju? Që, që ka të ka darë për punojnë pa pak. E çka jeni tu bo? Po e, na që besa dhe jena rritë, baba, po don me na martu, Do me na qitë secilin në gjak të vetin. Jo qëtu vllavi ja kish nisë me pastru venin, thash t'i nimoj edhe unë se ky pak ma i zoti. E mos pe nisëm një shpi me maru qëtu edhe njoni shpi t'vjetër, njoni me dalë këtu. Mirë, shumë mirë, po djalin ku doni me ma lanë? Djali me neve veç, no? Po djali me neve, njoni vlla kena mu konë këtu, njoni këtu. Djali edhe ti, te njona shpia me babën, me nonën, a me dikon, na djalin tanë e kena si vlla tonin. Na kujdesmi për ta, mos, mos u bo marak për atë punë. E, zot, e, zot. Bash po ju ngoj edhe po më keshet. U banët djemtë e mi e u rritën me më kallzu për mexhët, se ku janë e ku s'janë. Kunat mos po e tepron ti pak? Jo, bac. Unë veç u habita edhe erdha i veta. Vllavi jot ka lanë edhe një djalë. Ju bashkë me burrin tem keni punu qysh fëmijë, edhe ai barabar me ty. Djalin ku doni me ma lanë? Po mirë, ti mendon se e don djalin e vllait tem ma shumë a? Edhe ke nis m'u përzi n'mallin tem? E di unë fort mirë se shka baj. Zot, zot. E, ku ka ardhë puna? Çka nita o bir? Po bohen do llafe që pa dijenin tem ke nis m'i da shpijat. Non, ti fort mirë e di se unë jam këtu në vend të babës. Edhe një pjesë të madhe të pasunisë që e kemi ba bashkë me babën, kam me dajt qysh tham unë. Po bre bir, ti vetë tha që ke punu me babën, po edhe vllavi yt ka punu me ty që i vogël, edhe djali i tij takon hise këto. Nonë, na vllavin nuk e kemi ma. Po mendoj që nuk është e hijshme hisën e nipit me e marrë kunata. Nuk i dihet kohës nesër masnesër martohet. Kush e merr atë hise? Edhe unë i kam moj nonë dy djem, edhe i kam të mëdhaj, kanë punu barabart me babën e vet. Shka koftë ajo në, edhe unë du m'i rahatu, nesër martohen, shka koftë ajo në, dje ka ardhë nusja me marrë menjëherë hisën. Ti nuse shumë e ke çelë gojën. Ti pe shtin djalin llugave me kësi menime. Qysh moj nënë unë e pe shtije djalin me kësi menime, shka je tu folën, po edhe unë i kam djemtë e mdhaj. Kjo dje ka ardhën menjëherë po do m'i dhonë hise. Çka nëse nusja nesër ta bjen në hise djalit tan një burrë tjetër? Nusja ka kallzu që s'po don m'u martu. Po edhe nëse don, hisja i takon djalit saj, se ja ka lon baba i vet. Po edhe nëse don kjo m'u martu, munet m'u martu. Po non po. E për një men qatëherë kallet me ka krejt. E une me nxjerr hak te një taksiratli. Une ju kom thanë që s'du m'u martu. Veç që djali po du me rrit në hisën e babës vet. Në mallin e babës vet. Ti nuse meno mirë. E mos na sjell naj bela përmi kry. E të kisha lut mos na i keqpërdor nipin. Qysh s'po t'vjen marre m'i thanë grus vllavit m'u martu. Qysh po ta maj gojën. Hec dëmja. E. Oj, nuse qa ki? Çka je mërzit? As mu s'po do me m'fol, a? Po jo, moj nanë, jo. Ha? Baci më ka ranu shumë me fjalë. Po don me ma lanë djalin pa hise, pa shpi. Unë nuk muj me pranu këtë. Kam me shku me fol me vllatë tem, se unë e kum burgos jetën teme për këtë djalë. Jo i bi, ti e ki nanën këto. Unë kam me të mbrojt ty edhe nipin tem. E s'ban m'u përzi me miqasi, s'ban me mërzit vllaun. Hajt qika jem, nisja punëve se e pësheja tjetra s'po kryhet. Qetësohu e nisja punëve. Hajde, hajde. O ti njeri, o ti njeri, hapi sytë, hapi sytë, ti ki punu, djemtë kanë punu, unë e di, unë e di se ai vllau yt s'ka punu sa ty. Po me pas kanë gjallë, hajde, i takon hisja. Po, dje ka ardhë nusja, edhe me dhanë hise dyqysh. Mshele gojën, gojën mshele po të tham. Hiç s'e mshel. Gojën mshele, se me dasht, krejt hisën ja la asaj. Çfarë di me të thonë? Hej, nga më ka jam tu të thonë. Une, për djemtë e mi bona kulshedër, e di çka kulshedër bona. Mas pari, du mi ndreqën një dy shpia, që t'i rahatoj djemtë tonë, tani një shpi për neve, Po mos harro ti njeri se edhe nonën e ki gjallë. Po këtë shpinë e hasmit, masi s'pe do kunata ju, shite. E këto dy shpijat, ja dojna djemve tonë, edhe hajt. Edhe hajt, ha? Po do? Po. E gruën e vllavit ku ta çojmë? E ki menu këtë punë ti? Pse ti, çka je tu menu? Apo menon ti se kunata jote ka me nejt pa burra? O, mëre ti hapi syt, hapi syt. Ajo e ka visa për me ta marrë hisën. Po nga më ka. Shko ti fol me babën e saj, ta marton dikun. Pse moj nonë po fol kështu? A nuk është gjynah? Djali i axhës me nejt rrugëve E na me marrë shpijën e tina. Mo moj nonë se na zë haku jetimit vallai. Mirë e ka vllai nonë. Po mos u ngutni. Unë ma mirë flej me një dhomë vogël qëtu me një qosh, se sa me hi në hak jetimit. Se edhe me ja marrë atë hise nuk e gëzojnë ajo. O, kuku bre, o po trullona jeni bre, krejt, krejt babës juvi keni gae. Mshele gojën ti. Se ta msheli për gjithmonë. Ani, ani, e msheli. Veç, qaj që ka me shku në shpi djalit tem, jetën ferr, be ferr kam ja bo, a more vesh? Gojën mshele. Bo, bo. Dile! Ma be, bo. Hajde, Luke. Hajde, hajde, Luke. Hajde, mama. Çka u bo? Kurrë. A krisi apet, a? O zvet, mama. Çka pat ajo? U deshëm ngjiti për muri. O, nuk ka faj ajo, mama. Hiç s'ka faj ajo. Po duhet m'u qartë unë me ato mendtë e mija që kishna dikur e me ja kallzu venin secilit. Se pi te ma i vogli deri te ma i madhi këtu ka nisë me më qitë brina. O, halo s'jam qartë unë. He, halli jot po më kallzon ti mu. No, nuk e pata me tyje. Lutna mos e më rëno. Po, po, edhe me mu e ki. Se edhe fjalët e mia s'po të pëlqejnë. Babë, mos u ngut. Je i ngarkum, e nuk mujna me t'përkrah kur e ki gabim. Që regojnë ti? O, i meshmi gjyshës. Nalo, o bir, nalo, se qetë duhet me menu. No, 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 no. Po vllavin e kam nër drasa. Kam nër dhe. Ku atë ishte çu? Sot me m'u çu krejt ja kisha dhënë atina. O djali jem. Vllavi yt mo nuk çohet. Po ta ka lënë djalin. Mo bir. Mo se Zoti na sheh. Nonë. Më duket kot po mundohesh me m'bind. Edhe unë e kam djem. Edhe këto kanë hise. Po ndoshta edhe hak ma të madh kanë. Çka nënë me na zonë haku i djemve të mi. E me i lanë pa hise, pa shpia të dytë. E nesër i kujtohet kunatës, na i bjen një burrë tjetër këtu në shpi. Çka bajmë nënë? Ftyrë i thojmë kësaj nënë. Po bir. Me pas dasht aja ish martu. Aja po don me rrit djalin këtu. E kjo që po thu ti, s'ka me ndodh kurr. Ane, nënë, ane. Se e di unë që drejtoj këtë punë. Mirë se të ka pru Zoti, o mik. Po, mirë se të gjeta, o mik. Po, shke hallakot kështu, se pa frymë për unë. Po, ku mos më hallakot, po, nuk po na lojnë njerëzit rahat, o mik. Ajo, vlla, po, çka ka ba kjo, mik? Mos vet ma mirë. Nusja e vllaut. Vllaut që ma vranë. Ashtë ka më qet telashe. E kohëve të fundit, është më lip hise, shpi. Po ku i dihet o mik asaj nesër, mas nesër, martohet. Çka bajmë tani? Po, po, po të marr vesh në fort mirë. Po, mik, nuk e kem na traditë, burri me shku te gruja. E heq se heq me shku te hisja e burrit parë. S'e kam kurrë për mik. Edhe, ishalla se ka pisu ramen kojt, më bo këta unë. E, more mik, more mik. Sot as këmishës nane mos i beso. Bile, kohëve të fundit jam tu menu, ndoshta edhe e ka gjetë. Po qëta edhe ashtu u ngutëm shpejt e shpejt ta marrë hisën. Mos fol ashtu për qikë. Besa ja pa burrë, e shkretë. Edhe besa një po sillet ajo me ju. Që besa ti i ri nuk je, i di këto sene. Marrë është, janë gjithë këto fjalë. Po, ti mirë e kije. Edhe me më rregull zonë. Po, që më korit dikush në ditë sotit e në këtë moshë, që besa jo. Nga, ta folmi për këtë punë. Se edhe vllaznimin Nuses ju kishin vesh kjo punë. E marrë është edhe me mi qasi më në katër, s'ka ije. Edhe kësaj pune i gjen zgjidhje. Veç i dije një, ti je gabim. Do të me bo sabër, s'ban m'u ngut. Shumë dallash e ke marrë këtë punë o bir. Vllavi jot e ka lanë këtë shpi. Ajo i takon djalit tij. Nonë, unë shumë mirë e di se vllavi shumë ka punu për këtë shpi. Po edhe unë kam punu. Unë e di që hisja i takon nipit. Po sa që më hinë këtë shpi, naj burrë tjetër. Jo, nuk ka nënë, po kurrën e kurrës nuk bëhet kjo. O bac, shumë je tu më rënu me fjalë. Unë të kum thonë që djalin jam tu dashë me rritën. Nuk du mu martu. Oj bi, unë i kum bo do vjet, unë kum pa shumë, krejt qështu thujnë. Po ti bonu e drejtë, martohu e shko te burri jot. Unë e nipin vetë e rriti. Qysh s'po të vjen marre oj nanë edhe ti me më thanë qështu. Unë djalin vet nuk e la këtu. Edhe shpirtin me ma nxjerr. Oj kunat. Qysh moj qysh s'po të vjen marre kështu me fol me kunat? Pa e din moj se vend babës e kije? Ti nuse mshele gojën, edhe kjo ka drejt me fol. Po a? Edhe unë e kam drejt me fol për djemtë e mi. Po nale oj nonë mos fol pa lidhje. Po marre pej nusës axhës, edhe pej pej axhës në vorr që është. Po na amanet e kem. Unë nuk muj me marr atë shpi, nuk muj me gëzu atë shpi. As unë s'muj me flejt në atë shpi. Në atë shpi të jetimit, kur e di që djali i axhës po nen udhëve. Nuk ban. Mshilne more. Mshilne more atë gojë, që s'p'ju vjen marre m'ja kthy nanës fjalën. Kqyrne, kqyrne babën e juve. A ja kthen fjalën nënës vet. Oj nuse, po do me m'i tranu djem. Nalu, pash zotin që nalesh. Unë veç një sen du me ju thonë juve. Nalnu krejt. Edhe ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti. Se këto shpia, Bashkë me vllavin tem i kena bo. Me njersën teme dhe me të vllajt. E nuk ju takon juve me folë për këto tema. Qaq po du me thonë? O, kohë mirë. O, mirë se vjen. O, e lukë, rë, mos luj, mos luj, mos luj. Mirë se na erdhe, mik. O, mirë se ju gjeta. Lëke qysh je ti? Mirë, mirë. Na. Shyqyr. Shyqyr bash. Mirë se të ka pru zoti, o pleshnar. Po çfarë e mire të ka qitë këtu? Unë e kom njoftë edhe plakën e juve, edhe rahmetlin. Gjithë e kom dashtë ma të mirën për ju. Zoti të shpërbleftë ty. Po ky djali jonë ka marrë pak hygjym e po do me na korit. A valla Lëke, kjo punë u bo e madhe. Baba, vllaznia të nuses, janë prek shumë, shumë hatri ju ka met. Ata, mezi që i nalën. Dojshin me ardhë këtu, e m'u bo hyrja lë. Jo ishalla, marrja e Zotit, edhe me ata m'u korit. Po mik, po mirë ardhshin, se i nale. Si të vijnë ata, edhe na i presim. O bir, mos u ngut. A je tu dit çka je tu fol? Je tu dash me na korit. Fisi nuses më kanë thonë, nuk lejo m'u korit, e m'ja maltretu çikën. Bile ata thanë, nëse s'kanë ven, e marrim na, tonë jetën e rujnë. Po, thanë, që s'dojnë me majtë, e marrim, e majna, po djalin, s'kanë me pa më kurrë. Qështu më thanë? Kështu të thanë, a? Djali është i fisit tonë. E me çikën e vet çka dojnë e bojnë. Mundën me marrë. Miko, nga mirë. Ja doj hise. Nuses, ja liroj në qëkuj. Kjo punë, me arfat pëshitë, me që ka. Ata, mujnë me marrë veç bijën e vet. E nipin tonë, me këta dur, unë e rriti. O Miko, dash me hyqmet, e desh me kanon, djali, Është i babës e i nanës. Veç ata dy mujnë me rritë vetë. Masi nuk e ka babën, djali, i takon nanës. O ti njeri, mm. a ti ka pi sorra men ty, a, a je tranu krejt më doket. Pse more shaki, ça u bo? Qysh po do more me, me da jetimin pi nanës vet? A unë me rrita? Sot është i vogël, ama nesër rritet. A e din ti se ta merr hisën e ta qet djalin pi shpisë? Vallaj qëta s'e pasna menu. Mm. Po inati s'po m'len. Inati s'po m'len me jau lon nipin atynve. Nuk jau lon. Ani, ani. Ti maje inatin. Ama ti a e di se je t'i ngushtu e djemtë e tu? Je t'ia shtu edhe një barrë ma shumë. Vallaj mirë e kije. Po, hajde, kthehemi pak në tonë, e, e rregullojmë këtë punë, nesër unë e ti. Ha? E që është? E, e. Bac, mirë se ke ardhë. Me na falë se edhe ty të kena ngarku boll me këto punë. I kisha kry vetëm në këto punë. Po e kem qat djalë jetim, po më dhimet edhe qajo motër. Se... O djalo, por rria, nuk bëhet me bela, gojë bocë. Unë e di djegën e motrës, me pas kon vend tonë, me shta, ma keq kisha bo. E për qëto, janë dashamirët, jem ne, për me nalë njënin tjetrin, e mos me gabu, e mos me jëllukë. Bac, unë e kom gjetë një rrugë për me zgjidh problemin. Po, më vyn ndihma jote. Veç e hajrit le t'jetë mirë, ti din, mu më ki për çka do. Mirë, bac. Zoti t'nderoftë. Ngam pra. Ti dosh me hi, bac, e me ble një shpi. Ajo shpia është e motrës tem edhe nipit tem, që po dojnë ata me ja marrë. Unë t'i jap paret. Ose mundesh me gjetë dikon, me ble, po unë e prap ty t'i japi paret. Jo, bac, jo. Je kam kushton. Ti po don me shku te shpia tyre, hala bela ma të madhe me bo. Qysh? Jo, bac, jo. E kam në shpinë tem, jo në shpi tyne. Po ajo shpi është e nipit tem. Unë nuk pi hi me zor, po ja paguj. Unë e kam veç nipi jem, m'u rrit n'pasuni të babës. O kështu, o ndryshe, me zor e marrëm. Ani, ani po që. Bani ti paret hazër, e ja marrë. E këqyri unë e gjoj dikan me hi ndërmjetësus. E mos të menojnë ata që unë e kam kesh këtë. Mirë pra. E ka vajet, po mush në afrim. Këshërë, këshërë, shë që jenë të punu. Po na moro me kohë! O, plesnar! Po e lë dhe qej. Hajde, mirë se ke ardhë. Valla punëtori e konë gjithë. Shka je si je? Aj, mirë, valla, mirë, mirë që shto, me të punë të shpisë. Të drejtën me thonë, me të pastir nuk isha ardhë. Sa dhash ti nali qëto punë, t'ja krysi një kafe, po s'kish nuk është me banë shoshni e bash në vakt ke ardhë. A peshe, mik i mirë, ta lëndzë me hënë. Edhe mu bashkë më ka nevojë. Hajde mrena, hajde mrena. Ja, ja, ja. Ha? A do më të mire, unë me qëto në hi. Aj që besa, Qëto jashtë. Vëllë mirë e kije, po. Hajde, hajde, ja, ja. Oj, Fisnike! Fisnike! Ja. Re, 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 mos hajde deri këto. Ai ka një kafe që dush me na ndreq, me këtë pleshnarin jemi këto. Po, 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 që që tash, më një herë. Hajde për me, këva lojë ti i fort, hajde. I fort, për, e për gazepe që shtojt. Oh. Eh. O bac, mirë se na ki ardhën. O, mirë se ju gjeta, bac, e faleminderit shumë. A jeni qysh jeni? Na, jem mirë, jem. Bac, na fal se të në pak zamet, po... Jo, jo. Po, më duket na i paske bo dy kafe të amla. Po, po, që edhe sheqer keni. Qit një sa E, zoti t'rujt. Ju boftë mirë. Mi ka... Ka lënjë të maqinës. O, faleminderit se... Mi ka pru një farë që pej shehrit. Merë, merë që. Është në rrugë dhe mos të thiri fisnikën për Ja, ja, se s'po duron. Të rrit nera. Ti, pas e dala? O, lojë me dola pak. E më ka shku menja për i farë punë. Edhe qka ka baba kisët. Qysh po më doket ti, do me hek një barrë, pej shpine edhe ka gjë mirë pare me bo. Hajde, Erlikoft, se ti veç me lajme të mira vjen. Ata ma eke prej shpis, e që besa, tash do me ba edhe me pare. Një dost i jemi, po do mu do prej vllaznive. E ai po do me ble këtu shpin katon, pare ka së dusha. E më kallzoj, shkaj me një të ti, ti tri ki, nuk të vijnë të trijët. Dë djemi ki, merre që të pare, re që këto dy mirë, e kjo në shete. Oh, vallaj, mirë e ki. Shka po thu për shpijën e atij. E diti? Jo, jo me kënu ban ato. Jo për shitja këtë shpijën e gra që po është që ki, që ato shitja. Edhe shka ma e mira, ti pe hekën një belo për shpijën. Edhe kjo konata jote, kur të një që e ke shit, edhe ata meqë, s'kanë shka lipin ma edhe shkatët kjo punë. Qa që merë fund kjo? Ato, ta ti, kjo ashtu kështu nuk e dënë. Edhe njëta se ishin lidhë dhe burra, e po dhe ishin me të qunër burra. Jo. Ti e di, si dash në burra. Vallah, i qore, pa edhe nuk. Po thua, ha? Që besa fort mirë e kije. Unë edhe me i thonë, shko merr atë shpijën e hasmit, ajo nuk do, nuk pranon. A shka je ti, aj me që mi ti. Ta prat me një larë ty. Qysh je motër? A je rahatu veç? Mirë për po, mirë. Masi s'ka ma mirë. Çka me bo? Ka mirë motër, ka. Te na edhe shumë bile. Nga mu. Se kurrë nuk e lo pa e kthy nipin n'shpi t'vet. Jo vlla, leje. Nuk po du më të shtim bela edhe ty, e me mejt edhe pa vlla. Jo motër, jo. Ti pa vlla nuk jet. Po. Po ki me marrë edhe hakun e djalit që i takon. Unë e kom me ble atë shpi. Kom me shit ara. Do pare i kom rujt. Nëse është nevoja, kom me dalë edhe kom me lyp nëpër katun. Kurrë nuk e lo pa e ble atë shpi. Jo vlla, nuk ki nevojë me lyp kërkun. Nëse e ki një pjesë të pareve, pe shes unë dukatin që e kam, gjysën, gjysën pe ruj për djalë, se nuk o tu m'vyt. Jo motër, jo. Jo ti me shit dukatin kurrë. Jo vlla, jo. Mu dukati s'është tu m'u dashtë. Boll e kam gjysën. Ani pra, motër, qashtu pe bojna. Po veç, Mos të din kërkush, deri sa të kryjmë punën. Po s'e di o vlla a ka me shitën. Motër, ai e ka shit gjakun e vllaut. Ai e ka shit djalin e vllaut për një shpi. Ai e ka shpirtin e shit. Ju kam ledhën me ju kallzu diçka. Punën me ata pe dini. Po? E. Edhe ajo eci, s'ka çka kthehet më këtu. Zoti na faltë. Po qysh e mshele o bir? E, moj nanë, moj nanë. Po ti hala nuk e pase ditë se djalin sa të meçëm e të zotë e kije. Po. A, shpijën e asaj e ratua e shita. E, E mor një katunar jonë edhe ka me ardhë. Edhe ki problem ka zgjidhje. Ja vnojmë një duvar edhe jemi rahat krejt. Po mirë be babë, qysh e shite hisën e vllavit tanë? E paret edhe me ja dhonë nipit. Bir, nuk e di sa e man mend ti. Këto shpija unë bashkë me vllavin tem i kam ndreq. E jo ajo nusja. Mirë be babë, e na Ku kena me nejt? Mos t'ka shku menja me shku te shpia e hasmit. Unë aty nuk muj me jetu. Jo valla bo, as unë te ajo shpi nuk muj me shku. Po, te ko ka shkru me nejt kejt qëtu troç, dej ta bojmë naj zgjidhje se unë aty nuk muj me jetu. O, djemtë e mi, po rrini be pakës, rrini, ngoni pak qët babën e juve. Ky ka menue edhe për darsmën e juve, jav ka da paret të dyve, kina me bo naj darsëm të mirë, kina m'u knaq. Oh, e mira unë. Po qysh nuk më mor zoti mu, po ma mor djalin. Kadal, no, kadal. Mos shpejto. Edhe mu m'ki djalë. Edhe këto i ki nipa. Edhe këtë e ki pre. Edhe këto duhen me siguru diçka. Po, i ke drejtu djemt tu e marrë hakun e vllaut e nipit. Marre t'kuftë. Une shka pata me thanë, thash. Se kjo është fjala ime e fundit. Nesër vjen njëri, sha ka me marrë prej atje diçka i merrni sot. Edhe ki muhabet kryet këta. Po hajde, çomu, e të kshyrmi shka do të marrë naj sene, mos të korit më nesër me njerin kur t'vjen. Oj lant, oj lant. More, more ti. Zoti t'vraftë, zoti t'vraftë. Një punë, një punë kurrë s'e kryte deri në fund. Shaka moj, shaka ma baki, shaka kris. Qysh more, qysh shaka krisën? A e di, a e di ti ku na ja ki shit shpijën, a? Kujt moj ka dal, mos mos bërtit moj ka dal. Qysh more ka dal? A e di, a e di shka na ki pru, more ti. Doj moj mos bërtit, mos. Mos ti dreq. A e di çfarë belaje na ki pru? Çfarë belaje? Çfarë belaje? Kujt na ja ki shit shpijën? Ha? Shka ti në udhë ti kujt ja kam shit shpijën? Pse me atë gojë? Ec, ec kshire, ec kshire. Kujt na ja ki shit atë shpijën? Ec, ec. Çka je tu bo ti këtu? Çka je tu lyp? Ka në ke veç kjo këtu? Hm? Ju dy? Ka dalë babë. Mos u ngut. Ngojni e shka të thonë. Djali i axhës na ka ardhë këtu. Mos e tepro, se edhe neve na soset durimi najherë. Unë e kam tapinë e kësaj shpije. Unë me vlla tem e kena ble këtë shpi. Shpinë e burrit tem, unë me vllavin tem e kom ble. Qysh ju e keni ble? Këtë shpi unë qetërkujt ja kam shit. Plak dreqi, plak dreqi. Mos e fajso plakun e katunit. Plaku i katunit s'ka ditë sen. Ai njeri që e ka ble, o kan i fisit tonë. Na e kena çu. Jo, kurrë nuk muni me jetu këtu. Lëshoj udhën. Dil jashtë! Hop, mos i kalo kufit. Kjo është amanet i axhës tonë. Vetë e ke shit, ja pofsh hajrin. Kthehu te shpia o bir, se valla dhe mu jetën ma ke nxi. Nuk leje mo ma shkel nusën e djalit e nipit. Kthehu mrapsht, se dej qitu të lejoj, ma shumë jo, se tepër të kum duru. Ajtë se e nësë keni me pa. E di se krejt kjo ju ka shni juve. Boll, bo, boll. Mshele gojën ti. E nësë ju kallzoj juve që kam me ju gjetë. Po, ma mirë shko te Shumë shpia. dhunë. Na fal e, na e bo hallall. E, na fal edhe për këtë gjestet e babës. Mos u mërzitni ju. Unë juve ju kam si vllazni. Mos fol kështu. Na borxh e kena ndaj axhës. Faleminderit që më Edhe dolët djalin krah. Kena me rritën, e kena me mojt ngat vetit gjithmonë. Po, valla. Na i bo hallall ti, e nëse ti na i bën hallall neve, na kena me të nejt në krah, e kena me t'u gjind gjithmonë. E kena me jetu bashk si një familje që kena jetu përpara. Edhe për djalin, mos u bon marak se si vlla tonin kena me rrit. Veç ishalla hoxha na i bën hallall, i dalmi hakut pak. Po qysh mos me ja bo hallall? Unë këtu nuk kum ardhë me inate. Unë kum ardhë këtu me rrit djalin me fisin e babës vet. Ju dy, derën çelë e keni gjithmonë. Oj non! Oj non! Oj non! Oj non! Oj non! Oj non, goj! Goj se sa mirë! Nor, Mirë qoftë. nor, frymë s'po muj me marrë, du me dek, non. A ta pi ujë? A ta pi ujë? O, jo, bre, çfarë ujëve, ditën ma ke zëzu, dje, sot do me pru ujë. Hajde, çu hina mrena. O, non, bre, shko pi ma pak ujë. Jam more. O, Çu, çu hina mrena. o, non, bre. Oj, non, sa mirë. O ba, çka u bo? A je mirë? O, Çka u bo moj? U të shumë. kunat, ma ban hallall, bre. Se, kam gabu ndaj tije. Hallall e ki, o bac. Nuk je tu dek. Veç se je shqetësu pak. Bir, Fol o babë. ngo këtu. Fol. Nëse des, paret i ki n'odë, edhe e ki amanet. T'i harxhosh për nipin edhe për kunatën, se përndryshe helm kanë me të ba, sikur që më banën mu. Afroma nipin këtu. Bir, Fol o babë, fol. kujdesu për nipin edhe për kunatën, se kurrë hallall nuk të baj. Bob! Bob! Oh.